Përshëndetje, mirë se jeni në kanalin tim. Që kam dashur ta bëj pjesë mujore të kanalit tim, ka qenë në një book club. Dhe kjo dëshirë ka ardhur nga kërkesat e shumta tuaja për të krijuar këtë koncept, pra. Gjatë çdo muaji do t'ju tregoj 3 nga librat që un kam lexuar atë muaj dhe sigurisht do të mund të flasim për libra të ndryshëm në komentet më poshtë. Sigurisht, nëse ju vendosin që t'i lexoni këto 3 libra, mund të më shkruani në komentet poshtë ose gjithashtu në Instagram për të diskutuar mbi librat. Kam përshtypjen se brezi jon i nënvlerëson librat dhe nuk e kupton se sa të rëndësishme janë për ne dhe për botën tonë shpirtërore. Dhe prandaj dua që librat të zënë një pjesë të videove që unë krijoj. Libri i parë që do të diskutojmë sot është libri i Roberta Leah Dragoff. Quhet Tirana Horizontale, Go West, gjithashtu kam marrë edhe një autograf të Robertit, e mora në panajërin e librit, video në së cilës më duket se e keni parë, mund ta listoj në linket më poshtë. Ishte shumë interesant, kishte edhe një fjongo të zez, hapet në këtë form, do mundohem të hap pa e shkatruar, dhe këtu kemi më sakt albumin e Roberta Leah, janë foto të ndryshme, eqim të letër në kalkut. Janë foto të ndryshme të Tiranës në formën horizontale, të cilat vijnë bardhezi dhe gjithashtu mund t'i përdorni si kartolina. Është një perspektive të pare të Tiranës shumë interesante, sigurisht edhe mua më kam bërë shumë përshtypje këto foto, këto imazhe më saktë, sepse se të gjithë ne e kemi parë, dhe mos këtë skenë këtu. Me sa kam kuptuar nga ky album, Roberta Leah ka dashur të mos e fshehë këtë pjesë të Tiranës. Jemi mësuar që shikojmë libra ose shikojmë video të ndryshme që vendosin të tregojnë anën më të mirë të Tiranës, dhe që sigurisht janë shumë interesante dhe janë video të realizuara ose libra të realizuara shumë mirë, por duhet ta pranojmë që kjo anë e Tiranës është më dominante se sa ajo anë e bukur që ne shikojmë vetëm në qendër. Kështu që nëse jeni të interesuar të shikoni disa foto shumë funny, edhe jo vetëm funny, por edhe realiste, ju a sugjeroj që ta merrni dhe ta shikoni dhe ta studioni. Libri i dytë quhet Gruaja e Togerit Frank, është nga John Fowles. Është një libër shumë impenjativ, shumë i thellë, por gjithashtu edhe shumë bashkohor. Është një libër që flet për Charlesin dhe Sarën. Nuk e mora sepse personazhi quaj Sara gjithsesi. Prek disa tema që ne të gjithë i përjetojmë në Tiranë ose jo në Tiranë, në të gjithë botën. Prek se si femra viktimizohet për një dashuri që mund edhe të mos ketë ndodhur. Prek se si femra në shoqërinë tonë viktimizohet dhe përbuzet dhe dënohet nga opinioni publik për ndjenjat e saj. Flet për rregullat që shoqëria vendos në një libër të pashkruar, edhe sigurisht në këtë libër do mund të lexoni një romans të zjarrt, të papar, të dy njerëzve që duhen dhe mundohen që ta mbysin këtë opinion publik, për këtë lloj perceptimi që opinioni ka mbi dashurinë. Ishte pak voluminos dhe impenjativ, por mendoj se ja vlen dhe për periudhën e pushimeve është idealja. Më duk shumë interesante edhe ideja e vajzës e Sarës që shikon gjithkohës nga deti sepse pret që të kthehet togeri i saj, togeri që ajo ishte dashuruar në fillim, por gjithashtu i hap vend zemrës së saj edhe për një dashuri tjetër. Nuk duat që të zbuloj shumë në këto libra, prandaj edhe po mundohem që të mos tregoj
shumë nga historitë e librave. Libri i fundit që do flas është libri preferuar imi midis tre librave të këtij muaji, është nga Elena Ferrante, Mikesha Gjeniale. Nuk dua ta zbuloj shumë, por nga ana tjetër dua t'ju tregoj gjithë historinë, sepse kam vajtur shumë gjatë gjithë librit për ta zbuluar më në fund se çfarë ndodh. Bëhet fjalë për historinë e dy mikeshave, për historinë e Elenës dhe Lilas. Është një histori e dy vajzave adoleshente. Historia ndodh në Napoli në vitin 1950. Besoj se të gjithë e dim se si ka qenë Napoli atëherë dhe si është akoma tani. Lila Hum. Historia praktikisht fokusohet tek Elena që mundohet të zbulojë se çfarë ka ndodhur me shoqen e saj. Libri tregon gjithashtu se sa e vështirë është të ndjesh në atë periudhë, se një mashkull që në atë moment mund të të kthente përgjigje, ditën tjetër mund të të bështynte në fytyrë. Këtë mënyrë e ka shpjeguar edhe Elena në librin e saj. I libri ishte shumë interesant, kishte një mix ndjenjash edhe një mix temash të përfshira në këtë libër. Në mes të librit jam ndje pa konfuze, si filluan edhe u shfaqen shumë personazhe, një ndër të preferuarat e mi. Nëse do blini një nga këto tre librat, ju sugjeroj. Këto ishin tre librat që unë vendosa të ndaj me ju sot. Këto libra janë të treja botime të shtëpisë botuese Peggy. Nëse vendosni të lexoni njërin nga këto libra, do isha shumë kurioze për mendimin tuaj mbi skena të ndryshme të librave. Bashkë do shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.